Zjarri ka rrezikuar të dëmtojë një prej banesave gjysmë të braktisura në lagjen 1 të Durrësit përgjatë rrugës së murit të kalasë së qytetit. Zjarri ka rënë brëm rreth orës 18 e është parë nga banorët e lagjes. Ata kanë lajmëruar zjarrfikësit dhe të parët që kanë mbërritur aty ishin mjetet e stacionit zjarrfikës të portit detar. Zjarri kishte përfshirë katin e dytë të banesës e veçanërisht trarët e qatisë. Për më shumë se një orë zjarrfikësit kanë hedhur ujë mbi flakët duke bërë të mundur izolimin e tyre. Në fund, ata kanë shuar zjarrin. Nga kyrja fillestare e vendit kur zjarri dyshohet se shkak është bërë rrjeti amortizuar elektrik i banesës. Shtëpia ishte pjesërisht e braktisur dhe brenda nuk ishte njeri. Në këtë mënyrë pakujdesia është përjashtuar si arsye e shpërthimit të zjarrit. Puna e zjarrfikësve u përqendrua edhe në izolimin e vatrës së zjarrit për të parandaluar përhapjen në shtëpitë të tjera ngjitur. Javët e fundit në qytetin e Durrësit janë regjistruar 3 raste të rënjes së zjarrit në banesa, ku 2 rastet e mëparshme u shënuan në lagjen pranë muzeut të dëshmorëve. Në 2 rastet e para shkaki i zjarrit ka qenë pakujdesia e vetë banorëve duke harruar ndezur furnelat me gaz.